Unë besoj që morëm disa ide të reja, se si të zgjerojmë bashkëpunimin tonë, si të forcojmë atë. Është po kështu e rëndësishme, pavarësisht faktit që nuk mendojmë njësoj për të gjitha çështjet dhe nuk kemi të njëjtat pikpamje për të gjitha ngjarjet politike. Sidoqoftë është e rëndësishme të kuptojmë se paqja dhe stabiliteti janë me rëndësi kyçe për të gjitha në vendet e Ballkanit perëndimor. Ne jemi në rrugtimin ton për katës dhe bashkimit Europian dhe dëgjova me mjaft kujdes atë çfarë me Vluti dhe Peter i than. Sigurisht, ne dalim në përfundimin që jemi të angazhuar, të përkushtuar ndaj rrugtimit ton drejt bashkimit Europian, por gjithashtu na duhet të mendojmë se çfarë mund të bëjmë, të lidhemi me njëri tjetrit dhe të heqim pengesat që janë në rrugën e një bashkëpunimi më të shpejtë ekonomik. Për të qenë mjaft i ndershëm dhe i sinqert, nuk jemi për herë 100% të sigurt se sa na duan, sepse në qoftë se çdo ditë dikush të shes sa gabime bën, dhe gabimet janë të vetme gjëra që shohin. Pra, është njësoj si të shohësh në familje, njerëzit e familjes, kur sheh vetëm gabimet e tyre, kjo familja nuk ka të ardhme në vend që të shohësh gjërat e mira që ata bëjnë. Pra, në qoftë se nuk sheh gjërat e mira dhe gjithmonë qërton për diçka, atëherë nuk mund të jesh i lumtur. Dhe unë ndjej se kjo ka qenë atmosfera dhe unë besoj se në qoftë se ata në dëshmojnë të njëjtën shkallë respekti që ne u kemi treguar atyre, do të ishte mirë. Natyrisht që Bashkimi Evropian është investuesi më i madh. Bashkimi Europian natyrisht do të kuptoj e kupton objektivat tona, përpjekjet tona, por ne kërkojmë që pavarësisht problemeve të tyre, ata të tregohen më të kuptueshëm me ne. Më duhet të jem i ndershëm se ai që kuptoi problemet e Ballkanit Perëndimor dhe që është përpjekur për herë të na ndihmojë, ka qenë Oliver Varhelje.